Dajte një mirë se edhe të meni video 3. S'kena bo moti video, po qeku jena rikthi, jena rikthi me gëta. Jena të lullt face to face, apo? Jom këtu me Alien edhe Fatonin. Ose ndryshe Toni. Përshëndeti Alien edhe Toni. Okej, jena të lullt face to face edhe një për thamë. Po zdi që ka me zhjetë cilin ker me marë, loj. Okej, okay, për marë që to se po përgon diqy si gold dish trash që ashtu diqka për marë që t'ker. Okej, okay, që ja nisi loja tash, ishala fitajna. Që e farkeri komar oti, që ju farkera, që e mu farkeri. Kështë të komar në më nejtë. Wow, aaa, shumë keq u sa iba. U pask! What? Ani, me qëllim bon këto sena. Okej, okay, Alia na ka shku shumë para. A, Ali qa ka me gjejt, o, Ali qa ka me gjejt. O, da, që ishpo për platna, që që ishka i kon bo keri, te, le. Qka, që far keri mora, Ali, vë, Ali. E, draku. Dush mu këtë e natë, Ali, se e dijune. Apo, a? Së ka dzen? A, se dine? Jo, së në duke. Dit face to face. Face to face. Alia. Dura poshtë nëse. O Ali, e kom di që dhe me lujt gëta. O, po face to face të s'kom një korë. O, zote. Op, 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 op. Mo. O, qka kam me qejt. O, Anije. A qka o kisen. O, op, op, op. Flutut konava. Hajde. E bravo, e qitu e hongra. Qitu e kom hong. Hajde, qitu edhe kjo flow i tash. Erzali. Okej. Nërzaj, rzaj ali, rzaj ali. O, nalu të hong drejt që. O, mere këtejt, o, kështë farkeri më ka dhonë, kësi bagi. Asë farkeri, o, kështë. Me një rotë mrapa. Qish po fluturon të nalt, ta? Spo, hej, si me zotë, pa sharap. Ali, rëzaj ato që vete. O, spo hip të nalt, të doj. Bravo, hajde, merhës. A, që të e hongra. Dukët se po dojna... Të hong drejt që... Na, fuck, së mroki Alia. Ndukët se fitova. Ajoj. Fitova, jam rë komplet e hi. No, që fa kjera, më ka dhe. Uoj, a kom... Asi, jep kjera të njëta. Iiii, aha tëmbe. O ku, kusha tëmba. Kusha qiki? Kjere, veç je poshtë. Asë nuk i ban fëja me shtipa ty. Jo, më ban fëja, ban fëgjash. O, zote. Mo! Po, së mu i tam i hy për mi me atë. Ej, ju ditë. Po, mi ta vete. Mo! Shkoj Alia. Shkoj Alia. Pas ke shku edhe ty, ha? E, zote ima, shu e dhe. O, nale. O, që i ka do, një kartin e ka lel me cata ta shikë që. Taksira ta lija. O, doj, s'po ban, fëja. E hongra fëja. Ma e shikë, më se prek. E, okej, e mor e shikë e hongra fëja. O, ku. Hajme, dhe, qka ju ka gjithë. Ma bërë të smërë është. Ti që më mërdu. Gatë ka. Ta është vici ty Alje për përmosët. O, me. O, qërë, pes kemi shkonë orët. Opa. Met, atë qatë. Përja, rëtë, unë pes këtë smërë. Vesh me prëvun, pes këtë që me që ato të nalë. Atë hekërin. O, Alje, veç kështë, veç kështë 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 kështë
Zoje me. Shy Favorit. Zoje. U spok fejë të do. Beskid është me qute në alë, qatë sene, me shift. Po, me shift qaj e për pjetë. Se nuk gjitë është ndryshë. Ku për pak. Ja, o dojës. Ja, s'po banë, o dojës. Këtë përre të përre hasë. Këqëre mua. Ajde. Më sëmrej përre, beskid, më sëmrej përre. Okej, okej. Të tretë jenë akto, ali ja është shumë masë. Ale mu mu se së në gjithë të masë një një bojnë a mod, ale më së rrasë në blokë ali. Bëhe të asë, mi së vonë e rispam. Aaa, që, ja be burë. A, mirë, kalova. O, kuku, o, sa ka dalë. Uha, kësi keri... Qësh mi thonë be, bentejnit ndo këta... Batmanit. Jo më nuk jesu i Batmanit. Me këto më ne këtë cenë, beste. Më ne këtë cenë. Halia ka me të shumë matë. O kuku nalë, o kuku se të marë checkpointi. O pla, o ja, kajta nana. Se të marë checkpointi, ne. Preske që, prej këtu shit, finish që. Ali, orëzë e mërë këtën. Bëjësën. Hajde, ta fluturoj dalë ndyshën. Miro! E bo në... Spa më ishën. E bo në mut. Shik. Kira këtën. Checkpoint. O ja çka? Kush ke çike? Mamre. O merre checkpointin. O ku, o çishon për plazh. Do dash me kry më shkurt, do të na që sa të mos zgjat çka është shkurt një. Çik, shumë moto. Uf. Mamre sunarzova, çish. O, No, Alia. Me mërë... Që Alia, se ardhë ato mërë dhe mu, Alia? Kushta me mëzu pa ardhët? Noj... Oh, pa ku mërë të mu e? Që qëm ka ik? Wo, na fuck, je pa sharëm. Dolla i po ardhësh. Aha. Kua këtë ka slipstream? Ajde! Spon gjitët ke ma shpejt të daj! si bume po që... Qëtë fajmë, e për streamin e arome. Ajde, ajse, e bravo, ashtu! Je që ashtu, shtaj, baj un boost. Qka me shu boostin me kjerën e Batmanit, be? O spon gjitët, ta hong drejqit. Ja gujnë në nëjësit. Ajde, hip. E, shiqer. O, kuku, be mere që kërë. E, bu në mund. Dalë për pora të isi, hava, putë keq. O, për pak edhe unë me bu mund të da. E, kush dhe pardi që jam i pari, kush? Mo. O nale, o mama. Nice point. Hajde shoki, hajde. O kuku, non. Hey, me det hai. A vava, duita çoç far kërm ka dhon kuku. O una lë me çat kërin e shpejt jam 2 herë komra. Po 3 orë ka shku me kse baba. Ale, mu! Hehehe, parmi ti, pa!
Qa janë do me ten kaku, ku qa bo është urdu me asë. Prap, prap, njëta, kerët e njëta po dalin oda. Po se shlap të yshke. Hajde, hajde, hajde. Mo. Uor, zoj jo ali mos e fal heq. Sa shuk shut ti shumë mas mejte, tre herë kin ardhu. Ta ma ne mirë ke hëzë. Me ua ma da, te me ultimë. Nava. Njaljani, po ja dhe velin e poru harem. O, kuku, fele me shumë ali hej. Hajde, kape, ashtu pra. Shemë, ti ka më mërë ty apet. Ehe, më mëtën. Uor, kesh tu rao për pak, në fund. Hajde. Hajde, apak. Po e që parë kjerë rrëth ljato, që kur të më dalje minë e fartë tenkër, më shki i kryu. Zaj e beski. Zaj e beski, salat e për kërë rëzovar. Zaj e beski se naldi ki, më shoj beski. What? Që më buni, që më më bëjtë. Aj beski. Smujta. Për mi i kom hivën. Mamu, jo. Që më në bërë një qukë që më shmonë këtë një? Që më më odak? Are poshtë? O kuku? Ajde? Më e bërë treqë. Ala shumë masi, ja? Të nga dhe, ja? Beski më shëjë sot orë. Nije më rëpadu, më shëjë kësë këfitoj, budal. Për lesh, babo. Vënd është, u akali. Dëtë bërë. Orë dëmërë beski në se fitaj. Pëllë me shumë ali. Sa arru në fundet që kja? Jo se shpallë, është ma përpora se na fitan. Mom. Qaj. Noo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 
O zaman sana o halde çüşman gulaştı. Ali yapo başmanın rampada Ali yapo var aşırı işte nize izin. Taşı yorulayı da eve kalayım. O halde. Mo halde mo mo mo. Mo poem şayetin ama. Tika, tika, taktik. Haydi. Watch it, uçuş banalı. Mas e prinç fun besar, tank dreçi. Haydi, şiçir, şiçir, ekale o var çekin. Wo. Hoş nasi kere mal. Ku te ku finishi. Çaj se finishi një kopër para. Unë shoh në nall. Shtira marrëm një kruç e mund tani me ne. Ku ale na. Na kemi. Ra, ra, ra. Bumi të patë kështë me kalojnë, ma, më të kej bolje. Rëpër pora të natë i sërinë. Fëtë i respawn o mëtë. Qëpar, mu, të bënë më të kejt, ashtë. Sënë i... Qërë i të onë sësën e kryu, një alë jam për me kam. O beske, fëtë i respawn. Po, ome, që ashtë të, fëtë i respawn. Së desh me a fëtë, po hajtë. Ku i treqë? Së në këshim fitu asë një unë i tërme. A me dhe... O me ta, shtyëm dhe kësh alje shtyëm. Ja. O, pravo. O, ra. Rosh. O, ra. Rosh. Rosh. Yes. A, gërë mutin alje nade.
Și uite ca părțăi, mă. Ești al numărul parte de odnică. Ești un mate, ești un mate. Ești, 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 ești. Au, pă mute. Os. Bă, îți mi-ai tăzut? Să ne scuhim. Vezi că e arăt? Ce-ar trebui mai tăzut? Yo, yes, e ca nouă, e ca nouă. A, që shkime ka gjusë, se nga që e për të pëjtë. E kam këtë kerin e... e bentejnit. U e zë një arrum gënë ale. Po zë një zinë. Të li ti, unë e për plasë qëtë, se që këtë të rej. So, halë, bje, jashtë ma pës bje. Jo, bje. O, i taj. Ju za e, ba e kam këtë kerin që ka këtë nalë. Pito, ma, GG! Haram. O, Luma, e hangrët. Qa, e për se së ferë, a li e i këfojët. Le ku vel, që të më fëm bash ferë u ka një di u za e, bë që aty me të të më kalohë, ma na fakë. O, kuku, pito, ma, dhe që taj. Që në qëra lija? Po që këshur e rosh. Jo, ma që parte pason për kërkuni që për marrë checkpointin në fund. A je finish? Jo, në finish. Që tu këcej, që tu këcej, Ali, këcej me eje. O, që ishtë ka ik. O, që ishtë ka ik. Ok, njerë që i ka ke video, besi që ju ka pëlqim, falemderit shumë që gjithet kohën me këshirë video. Dhe në fund, nëse e një tri në kanal, normal, mos haroni me bo like, share, comment, subscribe edhe me shlu notification alt, edhe dire atër, shifemi në për video tjera, pace.